Pensionistët dhe ish minatore dolën sërish në protest për para kryeministris, për herën e katërt bashk me aktivistë shoqërisë civile, për të kërkuar të drejtat e tyre dhe rritjen e pensionit. Ata vjojnë të mbeten të zhgënjur nga qeveria që nuk ka asnjë reagim ndaj kërkesave të tyre. Pensionistët thonë se paratë që marrin nga shteti nuk ju dalin as për blerjen e medikamenteve dhe detyrohen të kërkojnë borxh apo ndihmë nga fëmijët. Ish minatorët kërkuan të njëjtë statusi i tyre në të kundërt, lajmëruan se do të shpallin grevurie për paragodinës qeveritare. Ne kemi arritur për drejtat tona se na janë shkelur. Nga qeveria duam statutin e minatorit. Po shpenzojnë se jemi të imur ilaçe gjysën. Çe dalin, gjysën ndikon ilaçe, e kom tërbër me ilaçe këtu. Ky nuk na del për ujë e për drita. E si do jetojmë me këtë pensionon? Ne do kthehemi në grevurie këtu. Ne të vdekur të vdekur, të rrim këtu, gjithsa të desim. U kërkoj drejtën dhe me stafin e minatorit. Mos më pjetë fare, u hynë ak fëmive, 500 e lasi ka punuar 22 vjetë. Ne me këto pensione nuk jetojmë dot, ne vuajmë për topën e bukës, 200.000 lekë i mori lache, me ndima duke shtri dorën kalamajve. Për gjatë një muaj, sot ishte protesta e 4 të organizuar nga Lëvizja Bashk me në kryar Linqorin për njohjen e statusit minatorit, minimumin jetik, dhe për të gjitha të drejtat e pensionistëve, të cilat ju janë mohuar. Qori tregon për MCN se këtëherë pensionistët dhe ish minatorët kanë firmosur një peticion me të gjitha kërkesat, i cili do t'i dërgohet kryeministrit. Synimi ynë është të vazhdojmë sa më gjatë që çështja e pensioneve dhe minimumit jetik të jetë gjithmonë kryefjalë, bëjnë atë që kërkojnë njerëzit të plotësojnë nevoja dhe drejtat e mohuara deri më sot të shumicës ndërmuese qytetarëve. Ne sot kemi nisur edhe një peticion, pika kryesore është vendosja e minimumit jetik dhe rritja e gjitha pensioneve mbi bazën e minimumit jetik, është vendosja e statusit të minatorit. Ilaçet që mjeku të rekomandojnë pensionistëve të jenë gjitha të rimbursueshme. Sipas Qorit, protesta do të vazhdojnë jo vetëm në Tiranë, por edhe në rrethet të tjera të Shqipërisë, derisa zëri pensionistëve që kërkojnë të drejtat e tyre të dëgjohet.